Tregëtarët e tregut agrobuqësor në Durrës kanë protestuar sot në lidhje me vendimin e bashkisë për transferimin e këtij tregu me qëllim rikonstruksionin e tregut aktual. Bashkia e Durrësit njofton të gjithë tregtarët e tregut agrobuqësor që afati i fundit i lirimit të vendit të punës për shkak të rikonstruksionit të këtij tregu është data 5 korrik. Vendollja ku tregëtarët do të zhvillojnë aktivitetin e tyre deri në përfundim të rikonstruksionit do të jetë në lagje me numër 18 rruga Bashkim Taga në vendin e quajtur Fusha e Rërës, ka qenë ky njoftimi i bashkisë Durrës. Por tregtarët shprehen se ndonse ata e mirpresin rikonstruksionin e tregut, kanë pretendimet e tyre pasi askush nuk i ka marrë parasysh kërkesat. Ata ankohen se koha e transferimit është totalisht e papërshtatshme. Jemi të shqetësuar për tregun e frutaperimeve, me peshkun, me gjitha, duhet na përcjellin tash çojnë ke Fusha e Rërës. Me një moment si ky që është në pikun e vapës, në fundin e qershorit dhe fillimin e korrikut. Nuk po kërkojmë asgjë tjetër, vetëm një shtyrje afati 2 mujor. Dhe sa i thoni llafi vjetër dhe baktia futet në nije tani, kurse ky sistem, këto njerëz, këto që ne i votum dhe me zëri prishmë të vinin në pushtet, duan me na nxjerr tamam si baktit në ndill. Njoftimi ka ardhur 4 ditë para pa një vul bashkie, vetëm thjesht një letër dore, pa një projekt, nuk kemi në kundërshtim me rregullin të bëhet mërkata, sa që dhe ne taksat i kemi paguajtur çdo gjë në rregull, kemi lënë, më fal, kemi lënë dhe lek, sa që dhe pastrimet s'na janë bëu aty ku duhet dhe bashkia duhet të vijë ta administroj tregun, ta shofi ku shkojnë këto lek, ku shkojnë këto lek. Kur bashkia investo për tregun dhe këto lek nuk shkojnë aty ku duhet shku, kam 30 vjet me këtë treg, jam i rregullt, jam familjar i rregullt me këtë shtet, me drita, me ujë, me gjithë, po që të arrit tregu i Durrësit nga ditalli, se do me fut njëri dojnë gjep, do me fut tjetri dojnë gjep, dhe të vuj kymi let. Nga ana tjetër, ata shprehen se nuk kanë asnjë informacion se si do të bëhet tregu dhe kërkojnë më shumë transparencë, ndërkohë që shprehen se do të ishte mirë që puna të fillonte më 1 shtator. Këtu më qifë dikush. Dhe gjithmonë në robit i shko me një ke keqa. Ne kërkojmë azjo me shumë vetëm një vend pune. Një vend pune të në ashtuin 2 mujarë për këtë popull, për këtë komunitet rreth i qarkë, dhe i kërkojmë dhe me një shtatorë. Duam edhe sharimin e projektit, që a do jetë këtu apo do jetë markata, duam që të vendosin tabelet e rishusojnë pas e tilojnë punimet, kur fillojnë dhe kur mbarojnë punimet tu, qa do bëhet, qa do ndodhë me këtë këtuja. Një edhe duam një vend tjeti për shtatëshëm për të punuar një Europë, jo për të punuar kafshë. Basa i konsideronë se ne jemi ajtë bakti e varja ajtë i jetën këtaja, kjo s'ka përndodhë nga ne. Ne nuk do dalim këtuja pa osjaruar dhe gjë. Duhet të ashtuin të pak të në 2 muaj. Të shi që presim ne ka nartë 5 vetë edhe ne të marim 5 lekë, po në përzanë. Tregu i agrobiznesit është mjaft problematik në Durrës, pasi prej vitesh nuk është ndryrë në të.